Ku ka me Santiago? Santiago. Me Santiago. Me Santiago. Smele po brez. Chico. Chico. Shtikla të mreshim fart, ku ku po zë. E bërë shakrë të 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 të. E posh që... Si shte mjë puna. Ku të shuhin dhe dojtë të të mjë kanë më në zitë të kjo. Ola, dikë që i të bo. Me zi po pres isha dhe po na del prime që me e po. Edhe jashtë në imitej. Birën të amë shë imitej. E imitan, e? Aja, veç më tirë special, hajtë imitan. E shtë kjeshi. I love that. Po i bënë shumë bukur. Ta mani imitimet, edhe blerë. Bal, vjehrra e më bal është, e koni, edin, mënyrën që është full, e ko shumë ekstra shumë fart edhe komplet e imitej. Ma, këtë ato, ha? O, bal që i baja. Gullit me jo të të thirë, për atine. Që, që, që. Ke kusht është nërvaz më thirë, hej, hajtë fëllë se nolla, që i fëllë se nolla. Se i bënë stanet e mëdhoja, ja, o, zëtë, zëtë, a dimë se legendë, është. Edhe nina bënë e krejt, mu, blerandon, blerandon, visen, lavanderi, lavanderi. Lëmë vjehrra që më ka. Ta shumë e ku kuptu që am ka thonë blerandon me qatë, mandrinën e thartë. Se? Shumë vëmë për ta rëgë ti. Po, unë e pyta dje dhe njëherë, unë e ku me nuk keqë, krejtë edhe krejtë tjere ka me nuk keqë. Se qëtë ka thonë ai? Ka thonë, me hongën e amle është shpejtë, të knaqë. Kënë me hongën? Kryhet, është e njëjtë, asë që gjithdo mandërin. Po me hongën një thartë, ki kujdesë është e thartë, jenë distansë, kështë edhe mekë, desa të afrohesh. Oh, kukume dhe! Qështu? Oh, kukume dhe! Jo, kukua kone eron me kumtu. Pas ka ken. Pas ka ken thell shumë. Lightning McQueen. Ti? Një Lightning McQueen. Allë. Një që që seru me dhe një. Fëmijët e djalit vetë, miqët e tij, vjehrrës tij, janë i kotë dy, po janë edhe kështu probleme. Okej. Edhe çdo javë ja thënë telefonin, fytyrën edhe ato. Çfarë më kanë thënë? Çfarë fol? Edhe u bë te për të kanë 180 200 ty janë rrugën ato. Normal, po ekranin. Po ekranin po. Edhe ka burri vetë agent, ka dhona gimi mo e thëve stan rishi. Edhe, po vjen i farë, së e dizi, kina shëk. E fërë, kemi e tota shdoj, kemi kalëzua ti. Qyshja ka në isha gimi, e qyshja ka thi, o, po shëzumin e vërti dhe konë që kja. E, jabe, ke dave, qyshjeni, ajni, mirë, fëllë kemi ato ajë së edhërt, o, fëllë së edhërt, jabe, hajde, dhe se këptan edhe, kë. Edhe e murë telefonin, e ke a gimi, jabe, në kë, e më ka që më ka njështë telefonin. Se e liven e më ka prish, e liven a jeme. Edhe kure ka marrë telefonin, që, ma ka në rritë, që dhe qështë e këshirë, se me s'yza. Pa, pa, qështë e këshirë, edhe, o, poshë të zëtën, kure po, shënë, i kështë thuja petë, qëtë ditë. Edhe jabike, që, David, ma ka në rritë, agimi 1800 kruna, 1800 kruna, 1800 kruna, kure ka këshirë, tash, oj, oj, bëgjë, tash, të poshë ka thuja petë. Nona jeme, nona jeme, nona jeme, nona jeme, ka më mytë agimi. Ka më mytë që dhe të herë të banë në reqë, pa e li janë, ku je, abeke, ku je, ku je. Pa që a mi bua ti. Kur s'ko me të avonë telefonin dërë? Kur mo, e? Nona jem, nona jem. Pa ta litë. Edhe ishtë të djemë të dojës, thejnë telefoni, dhe më thonë ekranin telefoni, kër jove thejti ekran telefoni. Se lozin jashtu, stilën e për divan e bjena atyre, ose ku bajbi në erva. Fyra kje se vesaja prunit në reshtë, po jakshin mola ta tape këshin të thujat që po di, e ta shkja se pa i kjetë, dhe që, se të më ka në reshtë, 1800 kruna kërë dhash, o do pas ka në thujat petë. Aj, no, si të këzë dhe kimi kalëzë. Si se ka burë